işi. Koca doku şakamda orta şakamda bol Ahmet. O. Poçka. Ne var? Moska ime një keqe. Po Rima. Rima po duket perit menën. Eu, ale, eu. Për krejt dy njën e ditë që ka përbohët, a për vete nuk ditë e kur që. Fillimisht po e marrë një pozitë të mirë për veti. Pastaj, mendoj dhe për ty. Nëse hiq kur gjë, a i këshiltor ose shoferi jemi. E mërali, kom pas kujtu që e ke lonë këtë zanot. Po, në kurse i plëcej kushtet të ne? E, tash për kuptej se me të vërtit ku ke rast të cjarë. Unë t'hallë, po? Po t'i shekon veshti. Shumisa shqiptarve që shtë jenë. Aftosh, nuk jam brehune pe aty në burrave. E në burrat ato, oj, t'i shesja ta filit. Të them sinqeresht, nuk i dhja kam burra ju. Se hëne me rrushe njëra t'u shkude. Kem jeko, se jam ka gjakur të sot. Jo i sholla. Ale, ta pas kanë shumë jekrëna? Ja, mëre, e kom shu vetë. Më arrim edhe Alia, vesh kur keshin interes për qojshet. Valoj, Avdush, më komës vetë njofë mira, dhe në kisha thonë edhe ti jesi ata. Pa shkani jo? Valoj, Ali, jam bo marak diqka. Po, Ali, rëmushë është diqka smut, e po shkojmë të mjeku. Qush të njënë më nëshë falimin njërës? Tanke. Që tanke? Qa është marrë kjo pjollë shtë? Ta fel, na i marrë liga të neve. Dohet me tolë morë me full kesh për vlonë të në të smutë. Papa, Ali po ka këtë informacionë. Kush? Dikush me 2 kg rosh, o, oh, hazirosh. Mare, une jëmë bombarak mëse kanë shpirin në spital.